Vëznia flamurtari, takim ky luajtur këtë fundjavë në pallatin e sportit Qezim Dervishi të Shkodrës, ka qenë padyshim ndeshja më e rëndësishme e javës së tretë të kampionatit kombëtar të futsallit shqiptare. Të dyja skuadrat vinin në këtë sfidë me dy fitore, duke kërkuar edhe shkëputje në kreun e rënditjes. Një gjë e tillë realizoi flamurtari, i cili në përfundim të ndeshjes doli fitues në rezultatin 2-3. Një sukses ky që për flamurtarin realizohet me kontributin e dy shkodranëve në formacionin vlonjat, si Semir Gokaj dhe Besfor Gjoklaj, të cilët për hirtë së vërtetës ishin më të mirët në rallat e skuadrës kundërshtare. Por sa i përket ecurisë së takimit, duhet thënë se Vllaznia, drejtuar nga trajneri Bujar Celufaj, bëri një paraqitje shumë të mirë. Kuqe Blu të shtruan presion në portën vlonjate gjatë gjithë takimit, por nga ana tjetër golat i shënoi flamurtari, dy prej të cilëve mbajnë firmën e shkodranit Gogaj. Nga ana tjetër, Vllaznia arriti të shënoi dy herë me Fation Kirin dhe Senad Lekajn, por me rastet e panumërta të krijuara në portën vlonjate, Kuqe Blu duhet të shënonin më shumë, edhe pse jo, për të fituar gjithë ndeshjen. Megjithatë, rëndësi ka që tifozëria ishte e pranishme në shkallë të pallatit të sportit Qezim Dervishi edhe kryoi një ndeshje spektakël. Që do të thotë se me këtë sezon sportiv kampionati kombëtar i futsallës pritet të jetë më interesant i viteve të fundit. Edhe pse u mund me rezultatin e ngushtë 2-3, Vllaznia mbetet nga skuadrat pretendente për titull, gjë për të cilën konfirmojnë edhe drejtori teknik i Vllaznisë në futsall, Arben Xhaferi dhe lojtari me përvojë Senad Lekaj. Futbolli inshallah ka disa veçori dhe djemë të kanë shumë pak po që janë organizu dhe si që pala, në përmendimin të me ekipi kundështar, kishte disa përparsi në kompleksin e tyne, dhe më thonë ishin shumë më të lidhur si ekip. Por kënë të thotë që ne nuk do të bëjmë përmirësime, sot ishte një neshe shumë e bukur për publikun dhe më tepër se kërgjohë më pëlqej spektakli që u la për këta persona që ishin këtu. Neshet e tjera tjera shpesojmë që të përmirësojmë. Më thonë drejtën e merituar për me fitu neshin. Kena pas 1500 raste, 40 minuta që janë loje plot, domethënë, si e ka rregulli futsalit. Kundrejt një kundërshtari që vetëm 3 herë ka ardhur në porta na hoqën 3 gola. Jam me dorë keq. Po futbolli ka këto. Ndoshta mund të ndikojnë edhe se ne jena në për sa i përket futsalit jena 3, edhe pse kena shumë vite futboll ndoshta në fushë, në fusha të ndryshme, si fusha e madhe edhe Alqeto, ja. Kjo është një diçka krejt tjetër, është një diçka që dhe një përgatitje shumë të nalt, edhe një qetësi 100% sakt. Edhe kjo ndikoj në është ditën e sotme, po mendoj se kena mësu për i kësaj.